Ambasadori Amerikanë në Tiranë, Yuri Kim, deklaron se korrupsioni në Shqipëri përbën cënim për sigurinë kombëtare, prokurorët të dyfishojnë përpjekjet. Parlamenti mbyll sot punimet, djegja e mandateve nga opozita solli në kuvend si asnjëherë më parë emra të panjohur dhe madje edhe qesharak. Prokuroria mbyll hetime dhe dërgon për gjykim dosjen ndaj Talo Çelës dhe pjesëtarëve të grupit të tij kriminal akuzohen për një seri vrasjesh në Durrës. Tjetër incident tragjik me bombolat e gazit, shpërthimi i saj në një shtëpi në Malcinë e Madhe plagos rënd një grua dhe shkakton dëme të mëdha materiale. Përshëndetje të gjithëve, do jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Shohim tani zhvillimet kryesore të ditës deri në këto momente. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kërkojnë ashpërsimin e luftës kundër korrupsionit, duke e konsideruar kërcënim për sigurinë kombëtare. Ambasadorja Yuri Kim ka nënvizuar rëndësinë e urdhrit të presidentit Joe Biden për të nxitur prokurorët të dyfishojnë përpjekjet, ndërsa kreu i prokurorisë së posaçme antikorrupsion Arben Kraja ka paralajmëruar se arrestimi i kryebashkiakut të lushnjës Fatos Tushe është vetëm fillimi. Ambasadori amerikan në Tiranë Yuri Kim u përçoi drejtuesve të institucioneve sistemit të drejtësisë mesazhin se për Shtetet e Bashkuara korrupsioni përbën cënim të sigurisë kombëtare. Diplomati amerikan solli në vëmendje vendimin e presidentit Biden për të shtuar Shqipërinë në listën e vendeve ku do të aplikohet edhe konfiskimi i pasurisë. Muajin e kaluar, presidenti Biden e bëri të qartë se Shtetet e Bashkuara e konsiderojnë korrupsionin një kërcënim për sigurinë kombëtare. Si pasqyrim i kësaj politike të re, presidenti Biden zgjeroi shtrirjen e urdhrit ekzekutiv për personat e përfshirë në destabilizimin e Ballkanit Perëndimor për të përfshirë Shqipërinë, për të identifikuar sjellje të tjera të dënueshme dhe për ta bërë urdhrin ekzekutiv të zbatueshëm ndaj një game më të gjerë personash të përfshirë në aktivitete që çojnë abuzim serioz të drejtave të njeriut në Ballkanin Perëndimor ose që kanë të bëjnë me korrupsionin. Sipas ambasadores Yuri Kim, ky urdhër duhet lexohet si një motiv më shumë për të rritur luftën kundër korrupsionit. Ky urdhër ekzekutiv duhet të nxjerrë zyrat e prokurorisë të gjithë botës, përfshirë Shqipërinë, të dyfishojnë përpjekjet për të luftuar korrupsionin. Ulja e numrit të prokurorëve për shkak të procesit thelbësor dhe kërkuesë verifikimit kalimtar, ndërlikuar nga pengesat e paparashikuara të pandemisë COVID-19, theksoi nevojën e përshtatjes së vazhdueshme dhe nivelet më të larta të performancës. Ky apel i diplomatës amerikane u pasua nga angazhimi i drejtuesit të SPAK-ut Arben Kraja, i cili paralajmëroi se arrestimi i kreut të bashkisë së lushnjës është vetëm fillimi. Lufta kundër krimit të organizuar, korrupsionit dhe në përgjithësi të hetimit të rasteve të në rezultatave të lartë. Duhet kemi parasysh që ato që ndodhen të ditë e fundit, janë dy të rëngjare që janë për publike, kemi dhe njoftime, nuk është se është fundi, është fillimi një produkti i cili ka kohë që ne punojmë për të. Një ditë më parë, Prokuroria e Posaçme kundër krimit të organizuar e korrupsionit arrestoi kreun e bashkisë së Lushnjës, Fatos Tushën, me akuzën e korrupsionit të shpërdorimit të detyrës, duke shënuar rastin e parë që SPAK godet një drejtues të pushtetit vendor. Parlamenti mbylli sot punimet duke i dhënë fund kështu një situatë të paprecedent të krijuar për shkak të djegjes së mandateve nga opozita. Ky akt ekstrem nga anësaj solli futjen në parlament të emrave periferike madje edhe qesharak, që i dhuruan ndërkohë Edi Ramës një nga mazhurancat më të mëdha të krijuara ndonjëherë. Seanca e sotme shënoi epilogun e një skene unike parlamentare në tre dekadat e fundit. Ky ishte i vetmi kuvend ku opozita dogjë mandatet e 43 politikan dolën kundër Lulzim Bashës e Monika Kryemadhit duke u bërë deputet Parlamentit Shqipërisë. Pavarësisht debateve për rolin e këtyre deputetëve në kuvend, falë tyre asnjë parti politike nuk do të guxojë më të djeg mandatet e të dalë jashtë parlamentit. Ne kemi një histori të trish politike që prej 90-s, ku edhe kur nuk kam qenë i vogël me sa mbaj mend, çdo kush para çdo palë zgjedhjesh ka kërcënuar me bojkot, ka bërë çadra, ka kërcënuar me largim nga zgjedhjesh, shpesh janë afruar për ta bërë këtë gjë. Ky është rasti i parë që vendoset standardi që djegja e mandateve dhe bojkotimi i zgjedhjeve nuk sjell asgjë. Ky është një precedent shumë i rëndësishëm për demokracinë shqiptare. Për dy vite me radhë 43 deputetët e opozitës parlamentare u sulmuan si tradhtar nga PD-LSI. Artur Roshi ishte një tradhtar për Partinë Demokratike kur mori mandatin.
por u balat në zgjedhjet e 25 prillit, kur Lulzim Basha e futi sërish në listën e kandidatëve për deputet. Po unë s'kam qenë tradhtar asnjë ditë dhe jo, pa shiko, Partia Demokratike foli në tërsi për të gjithë dhe nuk mund thoshte me përjashtim të Artur Roshit. Kështu që në këtë kontekst unë qëndrimet e mia kanë qenë konsekuente, opozitare, kanë qenë katër ciprisht të unifikuar në farë mënyre me Partinë Demokratike, atëherë ku është tradhtia këtu? Nga ana tjetër, vendimi i opozitës për djegjen e mandateve solli në parlament jo pak figura qesharake, fal të cilave kryeministri Edi Rama gëzoi majorancën më të madhe që një parti politike kishte pasur ndonjëherë. Pas kërkush nuk e din që Selamin Jenisheri, kryetari i Partisë Pensionistëve të Shqipërisë, nuk do të jenë në shtatorë mrapa në kuvendin e Shqipërisë, me qenë se 100% përsitit do të përsitin zgjedhjet, sepse zgjedhjet janë kundër të ligjshme. Në shkurtin e vitit 2019, 41 deputet, Partisë Demokratike, 17 lëvizje socialiste për integrim dogjën mandatet. Vetëm 3 deputete refuzuan vendimin e opozitës, Rudina Hajdari, Muslim Urizi e Lefter Koka, duke qëndruar në parlament e duke dalë kundër Bashës së Kryematit. Vendet e Lona Bosh nga deputetët e opozitës u zunë nga kandidatët e renditur në fund të listës, e 40 politikanë u betuan si deputet në pranverën e 2019-ës. Asnjë prej tyre nuk arriti të zgjidhej në garën e 25 prillit e në shtator, opozita parlamentare do të jetë sërish Partia Demokratike Lëvizja Socialiste për Integrim. Por seanca e sotme ishte e fundit edhe për Gramoz Ruçin, i cili vendosi të tërhiqet nga politika pas 30 vjetësh. Deputetët e opozitës re që ndihmuan jo pak majorancën në miratimin e ligjeve të rëndësishme i dhanë gjithashtu lamtumirën këtij parlamenti. Parlamenti mbylli sot punimet dhe për 78 deputet kjo ishte era e fundit që morën pjesë në diskutimin e miratimin e ligjeve. Kjo seancë ishte e fundit edhe për kryetarin e parlamentit, Gramoz Ruçi, i cili pavarësisht se fitoi në 25 prill, vendosi të tërhiqej nga politika pas 30 viteve si deputet i Partisë Socialiste e një prej figurave kryesore të saj. Për rreth 3 dekada në këtë sallë, 16 vjet i kam kaluar në majorancë dhe 14 vjet në opozitë. Në garat zgjedhore jam karakterizuar nga digniteti dhe nga sinqeriteti. Në kuvendin e Shqipërisë kam ardhur si shërbys publik dhe kam shërbyer me përkushtim dhe me integritet. Nëse nuk kam bërë më të mirë në Shqipërisin qytetar shqiptar në unë, kjo ka ndodhur jo se nuk kam dashur dhe asë se nuk kam ditur, por nuk kam mundur. Ma dje do të thoshja, të gjithë bashkë s'kemi mundur. Opozita e re në këtë legislatur ndihmoi majorancën të arrinte numrin e nevojshëm të votave për ndryshimin e kushtetutës, për shkarkimin e presidentit të Republikës, për ndryshimin e ligjeve të reformës në drejtësie në këtë seancë të fundit, i dha votat Partisë Socialiste për të zgjedhur anëtarët e rinë në organet e vetingut. Por PS synon që ta zgjas mandatin e organeve të vetingut për te afatit 5-vjeçar të parashikuar në kushtetutë. Por për këtë duhet të negociojë në shtator me Partinë Demokratike. Pra organet e vetingut do duhet të zgjasin mandatin. Puna e shkëlqyer deri tanishme duhet të vazhdojë sepse na duhet ruajmë një standard për vlerësimin e të gjithë prokurorëve dhe gjyqtarëve që kalojnë përmes këtij procesi. Dhe natyrshëm që kjo kërkon dhe dakordsinë e opozitës apo deputetëve të opozitës që do të vinë të zënë vende. Edhe pse sot ishte seanca e fundit, ligjërisht 122 politikanët janë deputet deri në 9 shtator kur mblidhet parlamenti i ri. Qerim Ismailaj do të vazhdoj të jetë kryetari i bashkisë Malakastrës. Komisioni i ankimimeve dhe i sankcioneve la kështu në fuqi vendimin e kryo komisionerit Ilirian Celibashi për të mos e shkarkuar nga detyra. Pas Celibashit edhe kasë rëzoj kërkesën e Partisë Demokratike se krye bashkjaku i Malakastrës është në kushtet e ndalimit të ushtrimit të detyrës pasi rezulton i dënuar me 3 vite burg në Greqi. PD pretendoi se Qerimaj është në shkelje të ligjit pasi ka gënjur në formularin e dekriminalizimit. Vetë kryebashkiaku i Mallakastrës deklaroi se nuk ishte në dini të vendimit të gjykatës së Kios në shtetin Fqinj. Në të kundërt, do ta deklaronte pasi në legjislacionin shqiptar vepra për rrahje konvertohet në gjob. Pas vendimit të kas, Partia Demokratike ka disa ditë kohë për ta ankimuar në gjykatën administrative. Thank you.
Shohim zhvillime të tjera të ditës. Rrjedhja e bombulës gazit bëri që një banesë në fshatin Polvar të Malësisë së Madhe të përfshihej nga flakët. Si pasoj u plagos një grua cila ishte duke gatuar. Sadete Kukaj pësoj djegje të shumta në trup dhe u dërgua me urgjencë drejt spitalit të Shkodrës ku po merr ndihmën mjekësore. Ngjarja e rëndë ndodhi rreth orës 6 të mëngjesit, ndërsa u desh ndërhyrja e forcave zjarfikse për neutralizimin e plot të flakëve. Prokuroria e posaçme mbylli hetimet dhe dërgoi për gjykim dosjen e Talo Çelës dhe të akuzuarve të tjerë si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal. Ata akuzohen për një seri vrasjesh të ndodhura vitin e kaluar në Durrës, për të cilat u bë shkak zhdukja e një shume të madhe parash që ishte përfituar nga grabitja e rinasit. Pas afro një vit hetimesh, SPAK dërgoi për gjykim dosjen ndaj Talo Çelës dhe grupit të tij, të akuzuar për vrasjet e ndodhura në Durrës ku ekzekutuan vëllezrit Besmir dhe Viktor Haxhia, si dhe dy të rinj Dorian Shkoza e Angelo Avdia. Banda akuzohet për disa vepra penale mes të cilave ajo e grupit të strukturuar kriminal, vrasje në rrethana cilësuese ndaj dy ose më shumë personave, vrasje me paramendim, vjedhje, mashtrim, si dhe mbajtje pa leje dhe prodhimi armëve të zjarrit. Mbështetur në dëshmin e bashkëpunëtorit të drejtësisë Klevis Alla dhe provat e mbledhura nga hetuesit, rezultoi se të pandehurit Talo Çela, Nuredin Dumani, Altin Doci, Besian Xhixha dhe Enver Diva bashkëpunuan me njëri tjetrin për kryerjen e vrasjeve. Deri tani për këto ngjarje në pranga kanë rënë Altin Doci, Klevis Alla, Besian Xhixha dhe Enver Diva. Këta dy të fundit dyshohet se u paguan nga Nuredin Dumani për të kryer vrasjen e vëllezërve Haxhia, por plani dështoi pasi njëri prej tyre u infektua me Covid. Më pas, krimi u krye nga Nuredin Dumani, Talo Çela, Altin Doci dhe Klevis Alla. Ky i fundit ishte në rolin e shoferit. Vrasjet ndodhën në muajin mars dhe prill të vitit 2020, ndërsa shkak sipas bashkëpunëtorit të drejtësisë Klevis Alla, dyshohet se u bë një shumë parash që Talo Çela kishte përfituar nga grabitja e rinasit dhe e kishte lënë për huajtje në servisin e vëllezërve Haxhia. Parat u zhdukën dhe kjo mjaftoi që të hapej sanga e vrasjeve mes grupeve kriminale. Një lokal u dogj në orët e para të mëngjesit të kësaj të mërkure në qytetin e Vlorës. Ngjarja ndodhi në lagjin 1 Maj në qytetin bregdetar. Nga flakët u shkaktuan dëme të shumta materiale, pasi u shkrumbuan të gjitha pajisjet që ndodheshin brenda këtij biznesi. Zjarrvënia dyshohet të ketë qenë e qëllimshme, ndërkohë që pronari i lokalit mohoi të ketë patur konflikte me persona të tjerë. Mungesa e rojeve të plazheve vazhdon të mbetet një problem pas zgjidhje. Të gjitha kullat e vrojtimit përgjatë bregdetit të Vlorës janë bosh. Pushuesit ankohen ndërkohë se rastet kur është rrezikuar jeta e qytetarëve kanë qenë të shumta. Edhe për këtë sezon turistik, problem kryesor në bregdetin e Vlorës mbetet mungesa e rojeve të plazheve. Të gjitha kullat e shpëtimit përgjatë zonës lungomares, si në plazhet publike ashtu edhe në ato private, si që shihet nga pamjet, janë bosh. Ku ka rojë plazhje, që kërko saltanetet, ku ka rojë plazhje, s'ka asë një gjë, që shikoni ju, shikojme edhe ne, nuk ka rojë plazhje fare. Duhet pa tjetër, se mbi të gjitha janë njërës, nuk janë zojsh pule dhe me që po dëgjojmë që po mbyten e po së mbyten. S'kam para asë një vrojtus, asë një vrojtus. Ata e dinë që pse si qojnë, duhet i këshin quar se ndodhën aksidente plot, futet tjetrin dhe ka fëmi, ka të smur që futet, s'tijet si ndodhe tjetri. Mos këtë një vrojtus që të ndimoj? Unë di që këto kula janë bosh, vërtet, dhe shumë keq, që nuk ka roje aty, gjitha plazhis aty pa roje. Për mua, është në diçka që duhet marrë masë bashkia. Pushuesit thonë se ka patur raste kur personat të moshuar kanë rrezikuar mbytjen në det. Ka pasë, ja, par dje si shta dhe shoku, par dje dhe shë mbytjen i moshuar aty, vira të fikë, vajte i shoku jo në shëtaj. Por, si duket, neglijenca dhe këto konfliktet që kanë ndodhur tani në bashkinë e Vlorës me ditë bashkise, pasqyrohen edhe këto. Problematika është evidente edhe në plazhet e tjera të qarkut të Vlorës, ku shumë biznese vazhdojnë të jenë në kërkim të një vrojtuesi. Mjafton të dalim në çdo plazh të
të bëjmë një sfidë, të kërkojmë një vrojtues të veshur me uniformën që ofron shërbimin, edhe do flasë situata vet. Që në 20 mars, sipas një ligji të vendimit të Këshillit të Ministrave, duhet që të gjitha bizneset të kenë plotësuar kriteret e sigurisë të jetës, e shërbimeve higjienike e tjera e tjera. Ndërsa këtë vit vim pas koronavirusit, që kemi qendrat të mbyllur edhe mund të themi që jemi shumë vonë për të kërkuar plotësimin e kriterëve, pas jemi në Korrik tani. Sipas Kamberajt, shkak për këtë situatë është bërë mungesa e interesit në radhët e të rinjve për të ushtruar këtë profesion, por edhe administratorët e bizneseve të cilët i shfrytëzojnë vrojtuesit për të bërë edhe punë të tjera. Deri më tani në plazhet shqiptare kanë humbur jetën 5 pushues. Instituti i Shëndetit Publik bën me dije se deri më tani nuk ka raste të konfirmuara me variantin Delta në Shqipëri. Drejtuese e programit të vaksinimit të Eri Danelaj deklaron se dozat e të gjitha vaksinave të aplikuara në vendin ton garantojnë mbrojtjen ndaj këtij varianti. Vaksinat Pfizer, Sinovac, AstraZeneca dhe Sputnik 5 garantojnë mbrojtje për Deltan, varianti i ri i koronavirusit. Këtë gjë e konfirmon shefja e programit të vaksinimit pranë Institutit të Shëndetit Publik në një kohë kur dy raste u dyshuan me variantin e ri në Gjirokastër, por që sipas autoriteteve rezultuan të infektuar me COVID-19. Sigurisht janë mbrojtëse, ne prandaj po vaksinojmë për të mbrojtur. Çdo lloj varianti që mund të vi, të kemi një lloj bariere mbrojtëse. Të dim të përgjigjemi. Nuk mund të themi se çfarë COVID është, në shtam Delta, Gamma ose Lambda, dhe nuk kemi aftësi që mund të parashikojmë se çfarë COVID është. Është marrë test PCR, është dërguar pranë Institutit të Shëndetit Publik. Presim konfirmimin e rastit. Të martën u arrit edhe shifra e 1 milion vaksinimeve në rang vendi, ndërsa Nelaj tregoi planin e vaksinimit të popullatës në vijim. Synimi është që ne të arrim të mbulojmë sa më shumë popullsisë, deri tani jemi 26% e popullsisë adulte me dozën e parë, deri në fund të vitit kemi vaksinuar sa më shumë individ. E këshillueshme është vaksinohesh me çfarëdo lloj mundësie që të kesh, me vaksinën që të ofrohet, pasi ne duhet ta përgatisim trupin ton ta ekspozojmë ndaj përbërësve të virusit. Sa i përket efekteve anësore, shefja e programit të vaksinimit thotë se kanë qenë brenda pritshmërive, por ajo që vjet re është hezitimi për të marrë injeksionet. Efektet anësore nuk kanë qenë të ndryshme nga ato të përshkruara në fletët shoqëruese, nuk ka patur ndonjë gjë madhore, le të themi, ndoshta neglizhencë në vaksinim, mund të jetë edhe arsye moti i nxehtë dhe personat nuk kanë preferuar të dalin nga shtëpia. Por ndoshta dhe janë relaksuar duke parë që nuk ka patur shumë raste dhe duke menduar që nuk do ketë. Dhe kjo është një nga arsyet që ne duhet të trëmbemi për faktin që nuk duhet të jemi të qetë. Të japim kohë vetes për të marrë të dyja dozat në mënyrë që të përballojmë çdo lloj rritje rastës që mund të jetë në të ardhmen. Ndërsa sipas kontratës me Pfizer dhe BioNTech, pritet që çdo të hënë të mbërrinë sasi të tjera vaksinash në Shqipëri. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet e drekës. Faleminderit dhe mirë takofshim.